Revolucioni digjital i shërbimeve publike do të kërkoj kohë deri në zbatimin e plotë të tyre për shkak të edukimit të popullatës. Veprimi i parë që një qytetar duhet të kryej është hapja një adrese e-maili, që për moshën e tretë është një procedurë e vështirë. Hapi i dytë është regjistrimi në portalin e-Albania, ku do të duhet të plotësoj një formular me të dhënat e individit, ndërsa procedura e tretë do të jetë aplikimi për shërbimin që kërkon. E para duhet të aplikojnë online, dhe vetëm online, për 472 shërbime, listën e të cilave mund të gjejnë edhe në platformën e-Albania, tek linku e visalbania.al/aplikime. Për këto shërbime, ata duhet të aplikojnë online dhe të vetme dokumente që duhet të sigurojnë janë dokumentet e anës së djath, që janë lista e dokumenteve që sigurohen nga qytetari ku përfshihen vetë deklarime ose dokumente nga privati. Të gjitha dokumentet e anës së majtë të çdo shërbimi sigurohen nga vetë punojësit e shtetit, nga administrata, të gjitha dokumentet shtetërore. Por çfarë ndodh nëse përgjigja nuk vjen sipas afateve të parashikuara? Një situatë kjo e cila aktualisht është një nga problemet kryesore të institucioneve publike. Për çdo tejkalim afatesh, qytetarët mund të na shkruajnë në adresën helpdesk@evisalbania.al, që ne të ndjekim rastin e tyre konkret me institucionet përkatëse që ofrojnë shërbimin. Por për të gjithë ata të cilët do ta kenë të vështirë të kryejnë këto procedura teknologjike, për disa muaj rresht do të ketë një periudhë tranzitore ku qytetarët do të aplikojnë në sportele. Aktualisht ne kemi lënë një fazë tranzitore në të cilën çdo qytetar që paraqitet në sportel dhe nuk është në dieni ose nuk di se si të aplikojë online, do të asistohet nga punojësi i administratës, të cilët janë trajnuar për të ndihmuar qytetarët që nga krijimi i profilit, hapja e një akaunti në portalin e-Albania dhe deri tek kryerja me sukses e aplikimit për shërbimin që ai kërkon. Brenda këtij viti 95% e shërbimeve do të kryhen vetëm online. Kjo do të thotë që filloni të mësoheni me aplikimet e reja si dhe me shërbimet në kompjuter, pasi nuk do t'i shpëtoni dot zbatimit të teknologjisë.